Për dyprindin e vitit 1991 ka reaguar dhe kryebashkiake e Shkodrës Voltan Ademi, përmes një postimi në Facebook, Ademi shkruan: "Vitet kalojnë, por disa ngjarje rikthehen të freskët në mendje, sidomos kur i ke përjetuar në vetë parë. 29 vjet më parë, dyprindi nisi një ditë e zakonshme pranvere, por u shënjua dhe shënjoi fort në fatet e Shqipërisë, nxënës dhe student punëtor. Qytetarët të Shkodrës nga të gjitha moshat dhe përkatësitë sociale ju vund përballë diktaturës që në gramat e fundit ishte më rrezikshme se kurrë. Përball autoblindave, sampisteve me skafandra dhe me kalashnikov në dorë, u vun shkodranët, sepse ishte momenti që pas 45 viteve diktaturë, ti thuaj stop një herë mirë regjimit që e kthoi Shqipërinë tonë në një kamp përqendrimi të rrethuar me klone dhe tela me gjemba. Sa më shumë kalojnë vitet, aq më shumë vlera merr. Dyprindi 1991, aq më të paharruar bën dëshmorë demokracisë, katër bitë mirë të Shkodrës tonë. Arben Broci, Besnik Ceka, Bujar Bishanaku dhe Nazmi Kryeziu, detyra jonë sot e deri sot jemi gjallë, është vetëm të nderojmë, kujtojmë dhe përkulemi para tyre, por edhe të tregojmë të rinjve dhe të rejave kalvarin që përjetuan prindërit tanë, sakrifica deri në dhënien e jetës për të rrëzuar diktaturën. Shkodra nuk i harron heronjtë vet. Ndërkohë një reagim ka pasur nga ish deputetja Pedrizmi Olçinaku teksa shkruan: "Nderim për jetë Arben Brocit, Bujar Bishanakut, Besnik Cekës, Nazmi Kryeziut, sot është dita më rëndësishme për pluralizmin në Shqipëri. Këtë ditë nderojmë katër dëshmorët e 100 të rinj të plagosur në masakrën e 2 prindit 91, të cilën e kujtojnë sakrificën dhe çmimin e lartë, kanë paguar shkodranit për demokraci. Shumë të rinj sot nuk mund ta besojnë dhe të kuptojnë çfarë ndodhet të ditë, dhe unë do isha si ata nëse nuk do kisha përjetuar këtë masakër në familjen time. Vrasja Arben Brocit, Bujar Bishanakut, Besnik Cekës dhe Nazmi Kryeziut nuk ishte aksident, por përzgjedhje me të mirëve dhe e me të guximshmeve. Friga partisë shtet për humbjen e pushtetit solli terror dhe dhunë kriminale. Të rinj shkodran ran për demokraci luftuan deri në frymën e fund për Shqipërinë të lirë pas ndimtar. Natyra diktatorëve është një ndërshdo kohë shtypje zërt opozitar, dhe të gjitha mënyrat dhe në vrasje, regjimi komunist, si që nisi për gjakin e 45-en, ashtu përfundoj me 2 prindit 91, urdhërues të vrasjeve dhe plagosjeve të 2 prindit, janë akoma në mbrojtjen e PPP, të rinovuar tashmë në rilindje, e derisa kuvendet qeveria të drejtohen nga katil, vendi nuk mundes për para, gjakolidalit të rinjve shkodran nuk do shuhen kur, ishën ata që vran frigen, poshën diktaturën dhe mbollën lirin. Ata dojen përjet në zemët tona si pishtar që ndriquan rrugën drejt demokracisë, ndërin përjet martirve, heronjve dëshmorve që dhanë jetën për Shqipërinë demokratike.